Kesh ul po thon as i san. Po. Më tha ti ke thon në boarding kështu. Dhe më thon ti je ajo para që Jo, i minutë. Për mua. I minutë. Ti ishe vetë afër Elës dhe nuk i the gabove që mos prisje kundra përgjigjen time, kur ajo më tha mua. A ke çdo? Po. I minutë. Elës nalu. Lea, mund ta sjeroj. Po. Leo, nu te asieroi. Po, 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 eu nu-mi catasieroi. Nalu, apoi ke nalu. Nu-mi catasieroi. I the nalu. Po, po. Nu-mi catasieroi. Po. I the ke nalu, nalu, nalu. Mhm. Te un pat go sa. Le, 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 le. Un pat, pat bo kur gjo. Po më thu, jo, në bordë. A ti qështë e mund, Mari? Po. Më falë, Mari, ti e tina. Nuk të ofendoj. Po. Momentin që lidhi kast. Po. Jo, 2 ditë, 3 ditë, 1 natë, 2 natë, 3 natë. Janë 3 muje, 4 muje. Kush gaboj me njëra tjetër? Më jep një përgjigje. Vishtë, thamë për, unë për vetë. Unë jem gjendje, jo 4 muje, po 4 vjetë me mojtë i në atë edhe nuk ndroj mendim. Okej. Mu mytë. Qa tha Ela? Ela. E. Qa më tha Ela mu? Qa i tha ti më thash Jo, le, le, të Unë i thash Eles më thonë gjështu. Tha e nuk ti thotë ato fjallë. Si? Unë i thash Eles më thonë gjështu. Më thoi që do burë. Fjallë që ti ka thunë Ela. Do, dua unë burë. Po, për dërë i sa. Spoduroja për burën. Për dërë i sa. Jo, po flasë logikën. Ajo tha ti spoduron për burë, ca ku erdhë është i lidhur. Ti spoduron për burë, qa kundra përgjigje do jipja unë, nëse ti do ishe Valentina. Ti qa do jepje? Do ta sulmoje në gabimet e veta. Po ti e kështë sulmu më parë. Jo, jo, unë e kam sulmu më për parë, se ti nuk e qenë këtu. Njëra shkelësyrin dhe tjetra shkelësyrin e futën bardhin mes dhe e përdorën si deshën ato. Nëse përbut në rëvazo petri. Nuk ka gjë, unë po flasë po sjaroj atë. Se thot ti më përpara, po unë po flasë më janë në këtë shpisë, po them për njështra. Dhe unë e afrova, më lëtë të flasë për Elën, po flasë për Elën. Po të butë në rëvazo petë, Leo, unë e përqafoja, i jepja mbështetjen time si femër, Ajo mu më ndarë këtë më futë kolë, po më thotë mu ikësës të duhet gjëty se ranë kompromis. Qa fa i pata unë? Qa fa i Qa fa i pata unë? Hajde. Qa fa i pata unë? Qa fa i pata unë? Më thoj ti Leo, qa fa i pata unë? Ti ishe ti në vëndin e Valentinë. Ha, që ti fut tash? Hajde, që ti fut mene? Hajde Valentinë, hajde. Qa fa i kisha unë? O, ti s'ke drejt me full me Leo në heqë herë, me mshela të gojë dhe me ta s'ke drejt me full heqë. Leo, asë dhe një fjollë, ju, nuk e një. Nishtë fjollë, s'ke nevoj me full me ta heqë. Se ti për që ata ju me fut nga tresa. O nuk t'lo, o në me full, shko shqip. Edhe ti po t'lo me full. O nuk t'lo me full. Të një të një të një të për mua për ty më rrasë. Po shika për të një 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 të i thash kundra përgjigjen dhe kisha të drejtën e botës për t'ju kur ndërpërgjigj kur ajo gaboi me mua se ne po flisnim për cilësi loje kush e ka forcën ajo u hodh ti nuk duron dot për burr normal që un do të kundërpërgjigjesh ajo e meritoi Nuk ja thash unë se nuk duhet ja thoja, ja thash se e kërkoj. Se nëse të temu të ju i minutë, nëse unë të temu nuk po duron për grua, ti do më kundër përgjigjesh. E atë mund me thonë për burë ose t'i shka, po jo atë fjallë me për me. Jo, ma e ka nuk po duron. Edhe unë i thash. Unë e qeka gjë që më zëndodhe më pra. Ti për me fut nga tre se je po. Të se unë e eskaloja së më intereson sentën e më, është femën është mashkë. Unë po themi gjë. Jo, hi, s'ki ti shumë se në thuj gjë. S'ke asë pëse i rritosh, asë pëse ashu, se nesë kur të zhjë dhe ma te dhe a i ka për t'ja përmen gjithjet në vetë.